nga prokuroria speciale kemi vajtjen ose mbyllje në dhomën për të dhënë vendim të gjykatës, janë tërhequr për të dhënë vendim, arsen cilët janë zhvillimet e fundit sa i përket asaj për cilën edhe nisëm edicionin e sotëmës në live. Vetëm pak qasë më parë, gjyqtarja Elca Ullirë ka vendosur të mbyllë shqyrtimin gjyqësor për verifikimin e ekzekutimit të masave të sigurisë zonë në Mungesë dhe të dëgjoj palët me styrë prokurorin Vladimir Mara, i cili thotë se për akuzën e trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike, pasime parave, sigurime e kushteve për të kryer një krim nga ana tjetër për krahen e autorit të krimit, të mbeten në fuqi masat e dhënë në Mungesë më datë 17 nëntor. Nga ana tjetër, të dyshuarit të cilët janë në kafazin e gjykatës në këto momente, mes tyre edhe ish në ndritori policisë së shtetit në policinë e Tiranës, Zotir Zembërçani, ka kërkuar duke bërë një civit të ti të në karierën në polici, ka kërkuar një mas më të burt të siguria. A i ka mohuar tjeti përfshirë në trafikon e lëndës narkotike dhe është drituar gjykatës nëse unë do duhet bëj burg, në këto momente po më kërkonit bëj burg për djalin, por nuk jam unë ai që kam shkelur ligjin. Për te i kësa gjykata është tërhequr për vendimarje dhe si pas informacionet siguruar nga MCN Live, për te momenteve dhe minutave që do të marrë shpalla e këtij vendimi, nuk pritet të ndryshojë asgjë, pasi proceduralisht është vetëm verifikimi i kushteve të ekzekutimit masave të sigurisë dhe vendimi është do në mungesë. Gjithçka do të mbetet më pas në dyert e apelit, aty ku palët do të trokasin për të kërkuar një mas më të butë, ndërsa avokatët mbrojtës të Zotit Breçani, me styrë studio e avokatit Maksa Gjia, ka kërkuar që të njihet lirimi edhe me një garanci pasurore ose me bllokim pasaporte, pasi sipas tyre Zem Breçani nuk do të shmanget hetimeve. Po se Arsen, si vijon më tej situata tashmë me gjykatën, merret vendimi, çfarë ndodh? Në moment e shpalljes vendimit, personat e ndaluar nga bloku i paraburgimit në rrugën Mine Peza kalojnë në paraburgimin 313, ndërsa më pas do të jetë procedura e sistemimit të tyre në për dhomat e paraburgimit, nga ana tjetër vazhdimi ankimit në gjykatën e apelit, ndërsa prokuroria nga momenti i shpalljes vendimit i ka ata persona në hetim, mund t'i marrë në pyetje, mund të punoj për të kryer ndonjë bashkëpunëtor brenda grupit kriminal, ku rezulton që deri në këto momente ka një bashkëpunëtor dhe ai vazhdon të jetë Nureddin Dumani. Për të bërë një saksim, kush është në kërkim nga grupi dhe cilët janë në masën e arrestit, Arsen? Të paktën të konsideruar më të rëndësishëm janë Ervin Mata, i njohur ndryshe si Boli, dhe Eral Breçani, djali i ish nëndritorit. Ndërsa përsa i përket atyre që ndodhen në arrest ose me masat ekzekutuar, janë Baba Meto, oficeria Interpolit, është Erzem Breçani, po ashtu është në kërkim një tjetër i kapur është Bujara Jeti Gërmizi, i cili konsiderohet edhe raporti më i ngushtë ose i afërt i Breçanit, për shkak se dikur kanë punuar së bashku në policinë e shtetit dhe forcat speciale. Arsen, për aq sa e ndoqë çështjen, por edhe si gazetari vjetër i kronikës, mendon se mund të ketë ndryshim të masës sigurisë, si e sheh me syrin tënd? Të paktën në këto momente procedurale e vështirë ndodh një ndryshim i masës së sigurisë, pasi askush prej personave të arrestuar nuk ka një moshë minore, nuk ka kushte emergjente qoftë edhe shëndetësore dhe kanë vendosur garanci pasurore ose edhe bllokime pasaportës për të marrë qoftë edhe arresti në shtëpi, por nga ana tjetër, të gjitha këto kushte janë verifikuar më herët nga gjyqtarja Elca Ulliri, e cila ka vendosur arrest në burg në mungesë. Dhe në këtë fazë procedurale ku ndodhet procesi, edhe pse ka disa minuta për të shpallur vendimi, nuk do të ndryshojë asgjë dhe ata do të mbeten në qeli. Paktën 5 prej të arrestuarve, 6 vazhdojnë të jenë ende në kërkim. Kur pritet që të jetë vendimi, Arsen, për ta përmbyllur? Do shta pun minutash, por gjykata brënda orarit zyrtar nga momenti tërheqës në dhëmë këshilimit 12:35 minutat, pak të ndërë në orën 16:00, ka të drejt të mbetet në dhëmë këshilimit dhe ta shpalë, por pun minutash ndo shta 13:30 do të njemi edhe me vendimi zyrtar. Arsen, falenderoj. Zonja dhe zotrin, kjo ishte i gjithçka që kishim përgatitur ditën e sotme në këtë hapësirë MCN Live, ku ndalëm tek zhvillimet nga vendi. Ishte samiti i tretë i diasporës në Tiranë, ku kanë folur kryeministri Edi Rama, presidenti Avjosa Osmani, por dhe njësër personazhesh të tjerë të rëndësishëm. Ndalëm edhe me zotin Nexhmeddin Spahiu tek situata e sigurisë në
rajonin e Ballkanit, ndërsa gjithashtu folim për këtë temë edhe me profesorin Ilir Kalemaj. Do takohemi sërish ditën e nesër me ndërur teleshikues për të folur për të tjera zhvillime nga aktualiteti në vend, në rajon dhe në botë, po ju lë në shoqërinë e edicionit informativ në orën 13. Bashkë mirupafshim.